Nëse Sara do të thoshte të bëshe tifozi Juventusit apo Interit, ose të ndohemi, a do ta dëgjoje? Vesh shumë kohë bashkë. Ti shumë do zyrtarisht. Po, të ndarë, zyrtarisht. Ua, prof. Ja, ja, kjo është e drejtë, lutem. Prof, ti më shumë kuptu mas mirë se njerëz që shkëlim futboll e din. Ja, ja, ja. Unë jam shumë i vëzhgueshëm. Po, a dhe çysh është, kjo është po mund të ndodh, po në rast se kish ndodhur kështu seriozisht po fuli jam shumë shumë tifoz i Milanit. Do të kemi një sorg për kum njoft Milanin, kështu që atëherë mbajtim virë juaj është tifoz i Interit, ndërsa ti i Milanit. E keni shikuar ndonjë ndeshje së bashku, a ka ndonjë moment interesant që u ka ndodhur, nëse kemi keni pas rastin ta shikoni bashk? Jo, nuk kam ka rastis me po ndeshje bashk me Agjim Plum, po sort lunë Milanin me Interin, kryesisht aty i bjen tash. Ku vetëm mundit më shumë e thirrë me baj gore me mua, flosim kështu me video call, domethënë me video, edhe u ngut shumë. Po, kuptohet, na ngutën forzat lojës, edhe kishim shumë. Po, në momentin që ne erën ndodh Milano e mund Interin. Me lojë. Azi plumruju. Balkani edhe Interi, për kënd, edhe në Milan. Për kënd je? Balkani dhe Milano? Po. A, po, kum gënzoj tash. Zdin është ai shakun me dhe balkonin ashtë. Shka që është... Ja, mos e ndronë nëse e tifozi... Jo, në tifozi, po, e tifozi për Betuve me Milanus. Po... A ke qajt ndajhe për njëherë për Milanin? Kom qajt. Kur ka qena i moment? Po, kom qajt, për shembul, para dy vjetë, ishan në Itali dhe po më ndeshjen Milanin të arështë që së finalja kupës, edhe Interi fitej 0-3, edhe qa shumë e radhinati, du më thërë. Kështë, sinqeresht, më thëmë, bile kom qenë bashkë me Dogzhin, sa që kur dënëm për stadionit, se ishte shumë kalabla. Edhe më shefa bëni si një farë qyshe. Ata shku me përësit, po... Më janë morë dhe me kalë dhe më shefa bëni qyshe. Po isha që upi, se është natyrshme me upi, se futbol dikush fiton gjithë. Po më erdhe noti pse lasti se gjithë 0-3, se sa që kemi qënë Milano, vishë njerë ka fitu. Kom qenë shumë shpesh, po gjithë ka upi. Edhe që ashtë me e kesha nuk ka e për gullë, se më në me upi 1-2, 1-3, po gjithë ka upi me 0. Edhe në shta që ajo, Pajtim, po Sara është gjeloza, jo? Jo, asë një tru, asë edhe një tru heqë. Po bashkë heqë kështu, heqë, heqë, heqë. Kjo veti e mirë, e fama. Jo, e mirë, për shumë e mirë, nështë aqa eshte edhe një prej arsyve ma të furta që në mesore i në bashkë, se ma të këmë profesionin. Sigurisht një mirë për atë arsyve. Po, po edhe profesionin që në këmë, është pak më bëgjërës. Fakt është po, kur të kërjen që atë raport prej fillimit, të në thonë, mësë me gjelëzu, po, në punë një tjetërit, atëre, është gjithë shka ma mirë. Ato që ka kemi pa në Big Brother, nuk duke të kështu që apë të? Prof, të atë kanë shtimë më guca qa? Jo. A, profa, zonë dhe... Unë e kom pa ndryshe, unë mendoj që Sara ka qenë shumë gjelozi në... Jo, nuk është... Me që se jemi të Big Brother, atëre përmendi emrat që kanë qenë në fakt në Big Brother dhe që nuk këni komunikuar mas njëherë me ta, qëlet janë tre emrat. Ilirë, kur prea së ditë nuk di më për fatin Ilirët.